Zoti Hasani, jeni i pari në këtë radhitje, 2 minuta kohë për ju. Kuptu se edhe këtë zoja dhe renditja këtu edhe gjithë shka po të rego që i pari, jo? Unë fillimisht të shëroj të ju falenderoj edhe njerë juve dhe gjithë sofë në juaj për ftesën dhe për mundësin. Unë në programin e pota po ja harrova në kërja mamur dikush që ty se nuk po e shëtë që e kom. Kështu që ma shumë i marrë me solidarizu me kunder kandidatit e mi, por ndryshe programi im kam rri në dorë në shtetarin mjërë fizike, që shë që një muj e knenaj, bile kom informacione që është duke vëtrajtuar dhe o analizuar, një kësisht edhe duke o përqafuar nga shtetarët e komunës e Budojeves, po ashtu edhe ne jemi... Cilin fashe? Në mjërë fizike, thash, bile nuk e kom me veti se ja u qalon edhe ju e dy e ka një qitë. Ne jemi bazuar në disa shtylla, narsim, shëndetësi, kulturin i dhe sport, në zhvillim ekonomik, bëjqësi, në infrastruktur, dhe të gjitha këto që e prejkon drejt për drejt jetën e shtetarit.